pas një dimri të acan që shënoj si vjet në Malësi. Më në fund, sot më bëriti stina e shumë pritur e pranverës. Kjo stin fidoj e përcjellur në rrezet e diellit me një temperaturë që shkoj në 21 gradë. Stina, e cila gjallëron natyren, gjallëron dhe funksionimin tek njeriu. Prandaj, ne ju sjellim pamjen nga Malësia, ku mund të shihni natyren e bukur të cilin e gëzon ky vend, për të cilin jo me kohë u bën luftime për të marrë këtë troje. Ajo çfarë mund të shihet është se shumë nga popullsia kalojnë shumicën e kohës në ambientet e hapura, qoftë për kafene apo ato të cilët janë duke drejtuar tokave pjedhore për të siguruar të ardhurat e jetesës. Edhe pse në vendin tonë mungon përmirësimi urban dhe gjendja ekonomike nuk është lakmuar, ajo çfarë nuk mund të merret është bukuria që ofrojnë malet, fushat, lumenjtë liçent, gjelbërimi dhe natyra kafshore.